Përshëndetje, sot jemi në orën e përsëritjes për 4 llojet e fjalive, pra për fjalit pohore, pyetse, mohore dhe pyetse mohore njëkohësisht. Pra, një fjali është e gjendur në 4 forma. Zëm pjesën anglisht, ai nuk është student. He is not a student, sepse një student është trajta e pashquar. Ndërsa ai nuk është studenti, është trajta e shquar, he isn't the student. Studenti është ai, prap trajta e shquar, një studenti nuk themi dot. Is he the student? Student është ai, trajta e pashquar, një student. Is he a student? Ai është student. He is a student. Ai është studenti, trajta e shquar. He is the student. Nuk është studenti ai, është fjali pyetse mohore. Isn't he the student? Nuk është student ai, trajta e pashquar, prap pyetse mohore. Isn't he a student? Nxënëse është ajo. Is she a pupil? Nxënësja është ajo. Is she the pupil? Nuk është nxënësja ajo. Isn't she the pupil? Nuk është nxënëse ajo. Isn't she a pupil? Ajo nuk është nxënëse. She isn't a pupil. Ajo nuk është nxënësja. She isn't the pupil. Ajo është nxënësja. She is the pupil. Ajo është nxënëse. She is a pupil. Ne kemi thënë që pupil është fjalë që përdoret për nxënësit e shkollave fillore. Johnny është menaxheri. John is the manager. Trajta e shquar. Johnny është menaxher, një menaxher. John is a manager. Nuk është menaxher Johnny. Isn't John a manager? Disa nxënës thonë isn't a manager John. Kemi thënë gjithmonë fjala më e rëndësishme do dalin në fillim në anglisht. Për kë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për të person. Pastaj flasim nëse ky person është menaxher apo është diçka tjetër. Prandaj do jetë gjithmonë John në fillim dhe pastaj a manager. Fjalat më të rëndësishme gjithmonë në fillim. Nuk është Johnny menaxheri, pyetse mohore. Isn't John the manager? Trajta e shquar. Johnny është menaxheri, fjali pyetse. Is John the manager? Pra nuk mund të filloj me John fjalia sepse fjali pyetse. Menaxher është Johnny. Is John a manager? Trajta e pashquar. Johnny nuk është menaxher. John isn't a manager. Johnny nuk është menaxheri. John isn't the manager. Ai nuk është shitës. He isn't a shop assistant. Në British kemi termin shop assistant. Në amerikane salesman dhe shopkeeper, në të dy anglishtet bëhet fjalë kur shitësi është tek pronari i dyqanit. Ai nuk është shitësi. He isn't the shop assistant. Ose the shopkeeper, ose the salesman. Shitësi është ai. Is he the shop assistant? The salesman. Shitës është ai. Is he a shop assistant? A salesman. Nuk është shitës ai. Isn't he a shop assistant? A salesman. Nuk është shitësi ai. Isn't he the shop assistant? The salesman. Ai është shitësi. He is the shop assistant? The salesman. Ai është shitës. He is a shop assistant, a salesman. Ajo nuk është sekretarja. She isn't the secretary. Ajo nuk është sekretare. She isn't a secretary. Sekretare është ajo. Is she a secretary? Sekretarja është ajo. Is she the secretary? Ajo është sekretarja. She is the secretary. Ajo është sekretare. She is a secretary. Trajta e pashquar. Nuk është sekretare ajo. Isn't she the secretary? Më falni, a secretary, është sekretare, një sekretare, trajta e pashquar. Nuk është sekretarja ajo. Isn't she the secretary?